Në këtë vend, vajzat 5 vjeqe shiten për të larë borgjet. Kjo tradikt ekziston në fshatin Boçeve në Nigeri, në malet Obudu, dhe thuhet se i dënon vajzat e reja me një jetë sklavërie dhe shfrytëzimi seksual. Vajzat që 5 vjeç shiten në jug të Nigerisë që prindrit të lajnë borgjet e tyre. Një vajzë 5-vjeçare quajtur Mirkull u martua javë më parë dhe tani ajo jeton me misionarët duke dëshmuar kështu se tradita martesa e parave ekziston. Ajo u ble që të zvendësonte motrën e saj të ndjerë e cila nuk lindi dot fëmijë me pronarin e saj, ndërsa një vajzë tjetër vite më parë arriti të shpëtonte. Unë isha rreth 10 vjeç kur më dhan. Baba im vdiq kur isha 7 vjeç. Në moshën 10 vjeçare ata më shitën, ka treguar vajza. Një udhëheqës i komunitetit ka thënë se kjo praktikë e martesave është ndaluar. Ekzistonte si traditë, por u ndaluaret viteve 90. Situata nuk është ashtu si thuhet. Nuk është që njerëzit dalin në rrugë dhe thrasin: "Hej, jam duke kërkuar për një grua për ta marrë nuse." Kjo gjë ndodh, shitja e vajzave për të paguar borgjet, siç mund të jetë rasti ndonjë të sëmuri që kërkon kurim, apo edhe ndonjë gjobe, ka treguar ai.